Punimet për reabilitimin e rrjetit të ri të ujësielësit në zonën muzeale të Gjirokastrës, jo vetëm që nuk kanë përfunduar brenda afatit kohor, por janë drejt prezullimit. Ky fakt është pranuar dhe bërë publik nga vetë kryetari bashkisë së Gjirokastrës, Flamur Golemi, i cili ndër të tjera bën me dije se ndaj firmës që po kryen punimet, janë vendosur edhe masa administrative. Ke marrë masa edhe shkimore, edhe gjoba, në fakt sot edhe rastis, por ne kemi shkuar në jemi duke marrë masa dhe besoj mund të shkojmë deri në pezullim të punimeve. Pjesa e afateve edhe mund të mirëkuptohen për pjesën e situatës së pandemisë, por ka edhe problematika të tjera që patjetër ne nuk do të tolerojmë dhe shumë shpejt do të ketë edhe një vendim. Nga ana tjetër, vonesa në përfundimin e punimeve ka vështirësuar jetesën e banorëve të zonës, të cilët e kanë të vështirë për të hyrë dhe dalë nga banesat e tyre. 5 muaj është pak, 2 muaj është tek shtëpia ime, kam plakën vjerën në shtëpi, të së mure kam, nuk po del do të jashtë edhe të vetë marri ilaçe, nuk po del do të jashtë se kemi 2 muaj kanalin. Po automjeti është bllokuar fare sot këtu në urat të mëdha. S'kalon as urban, as makinë e vogël. Sepse nuk kalojnë dot. Sa ka rënë, kanë thyer këmbët, sa kanë thyer duart. Kalon duke mbajtur namuri njeriu. Pse të mbahet namuri? Po rashi këtu, di se si deri këtu lum. Lum, di po do mbuj. Dhe këtë kuptohet do ta grej edhe do t'ju hapi punën pastaj. Ja. Punimet për rrjetin e ri të ujësielësit duhet të kishin përfunduar që në datën 17 gusht të këtij viti, por me sa duket vonesat dhe penalitetet që pritet të jepen ndaj firmës zbatuese do të shtyjnë në kohë të pacaktuar përfundimin e punimeve.